20 familje në fshatin Alikok të njësisë administrative qendër në Babicë të Madhe prej vitesh vuajnë mungesën e ujit të pishëm. Ata janë të gatshëm që ta bëjnë vetë investimin, madje kanë blerë edhe vetë tubacionin. Sipas banorëve, drejtori i ujësjellës kanalizime rajoni Vlorë është i gatshëm që ta zgjidhë problematikën, pasi është njohur edhe vetë me këtë shqetësim, ndërsa ka dërguar në zonë edhe inxhinierët, por problemi qëndron tek masat që duhet të marrë njësia administrative qendër, e cila duhet të ndryhej për shkak se tubacioni duhet të kalojë në baxhet e banorëve të tjerë. Banorët kërkojnë vetëm zgjidhjen institucionale, pasi sipas Enver Hamzaraj, shpenzimet financiare i kanë vetë, madje kanë blerë edhe tubot. Hamzaraj thekson se nuk është pritur për shqetësimin që ka nga kryetari i njësisë administrative qendër. Premtimet ka çdo vit, çdo herë që bën votimet me deputete, me kryetar bashkie, me Lelin, me ai para kësaj, po kemi shpresë te kjo. Kemi shumë shpresë se kjo ka filluar dhe lëviz ca gjëra. Po për ujësjellësin e Babicës dhe të Alikokës, sidomos këtu 20 familje s'kan fare tubacion. Asnjë lloj tubacioni. Më zgjidhin problemin. Ta thash që unë vajta edhe te kryetari i komunës atje administrative dhe më ofendoj. Më ka ofenduar aq rënd në këtë moshë. E me kërcënoj dhe po vetë kam vajtur 3 herë në deg për bërë pa dije ndjekje penale. Të marr masa kryetare bashkisë për atë kryetar administrative që është atje. Ka mundësi të na zgjidh? Është shumë e mundësishme që të zgjidhet. Na i lidhen këte në fabrikë cimentit që kishim. Pse? Atje është 17 kilometra, këtu 3 kilometra është. Banorët e Alikokës theksojnë se kanë 30 vite pa ujë, ndaj kërkojnë ndihmë institucioneve, pasi po dëmtohen edhe elektroshtëpiaket. Ata nuk kanë një linjë ujësjellësi, por po furnizohen me ujë nga puset, që tashmë vjen i ndotur edhe me argjil. Kemi 30 vjet që në 10-ën pa ujë. Me puset kanë shtruar. Kërkojmë ndihmën e bashkisë, deputetit vitë nga zgjidh problemin. Se ndryshe nuk kemi çfarë të bëjmë. Dhe ikim me na shpit fare se pa larë. Unë jam 7 veta, ky është 5 veta brenda, jemi 7 veta u qelbën për ujë. Ku të vemi? Nuk duhem për të pirë, valla, po të pak në të lajmi. Pa për të pirë, vetëm ujë ftohtë pijet. Nuk pijet... Ujësjellësi i Babicës ka vajtë 1 miliard lek, që në 10-ën e deri tash tërë kanë vjetur kanë ngerën edhe ujin. Pse të mos ta mamë në ujë të ftohtë që kur kishim ne para në 10-ës? Ky ujë është për tëra familjet. Ja, shikojeni, vetë filmoni çfarë ujë po lajmi. A vlen ky ujë për tualete, për na i ka prishur pajisje të tëra. Unë kam ndruar 2 herë panelin. Nuk zgjidhje s'ka tjetër. O të vi kryetare bashkisë këtu me gjithë deputet, ose ne do të braktisim shtëpi, do ikim. S'kemi të bëjmë. Po, ujë nuk kemi. Kemi hapur një pus, po na deli trubullt. Si punë atje. Ma se e pata të del si argjil. Edhe ujrat e zeza, prapë s'kemi ku i kalojmë aty. Gjitha këto familje që morëm intervistë nuk kanë linjë fare. Në netë 7 është bë një linjë këtu, edhe në kohën e luftës u shkputo fare i bua dhe minore, edhe kërkojmë linjën këtu. Linjën direkt këtu do bëhet kolektorit që bëhet shpërndarja. Kaq. Duam nga ujësjellësi nga bashkia. Po na ndihmon, mirë, s'na ndihmon, neve na ka marrë për rupia, jam 7 veta brenda, nuk kam me çfarë lajm. Ti e pe ujin atje. Ky ujë është, kjo është 3 ujë është këtu për puse. 20 familjet në Alikok kërkojnë zgjidhje për problemin e ujit, por derisa të bëhet një investim madhor, ata thonë se janë të gatshëm që me financimet e veta të bëjnë investimin, por njësia administrative qendër duhet që të zgjidhë me banorët çështjen e kalimit të tubacionit në territorin e tokave të tyre.